rast. Shqiptare, jo vetëm ligji për mbrojtjen e konsumatorit, të gjitha ligjet që kemi, shumica e ligjeve janë dhe sa zbatohen, ndoshta ja, do të ishte pyetja. Janë derivate korrekte nga direktivat e Bashkimit Evropian dhe janë në superlativ. Disa janë të këqija sepse janë tepër të mira. Janë tepër të mira sepse ne nuk kemi kapacitete për të përmbush. Dhe këtu është problemi. Zbatueshmëria e ligjeve në Republikën e Kosovës është akoma 9-40% pretendohet mbas të analizave. Dhe kur një shtet e ka zbatueshmërinë kaq të ulët në Evropë, për shembull, në Bashkimin Evropian, do ta quonin atë shtet pak më ndryshe. Me një fjalë shumë të vrazh, nuk pa përmendi, për hir të respektit të dashurisë që kam te Kosovës. Po për hir të këtyre që kanë sjell situatë këtu, do ta thoja po ndonjëherë tjetër. Cilat janë ankesat më të zakonshme të konsumatorëve, sidomos në këto ditët e fundit, nëse mund të flasim, si janë shtuar? Ditët e fundit ankesat më të mëdha, siç e nisëm bisedën, janë çmimet. Dhe me që po kthehemi te çmimet, më lejoni t'ju them. Ajo që na vjen nga ASK-ja është për të falënderuar se vazhdimisht po na informojnë me informatat më të reja, jo organizatën konsumatorëve, dhe ata neve na ignorojnë, i marrin publikisht për shkak të pronës mediumeve. Por ne njohim si qytetar konsumator, ne njohim edhe disa trajta tjera të manipulimit të çmimeve. Në vëllim, në sasi, në peshë, në përbërës, në cilësi, në faskadence. Kjo ndodh vazhdimisht në fakt, nuk ka të bëjë vetëm me ditët. Ta marr si shembull karburantin. Ne nga shoqata po kemi po përpiqem të na bindë se është çmimi më i lirë në rajon, në Gadish më i lirik, që akoma pa drejtësi quhet Ballkan. Por hajde ta masim vëllimin e ati karburanti, hajde ta masim cilësinë. Vetë shoqata ankohet se dogana nuk ka kapacitetet mjaftueshme për marrë cilësinë e karburanteve. Pik. Dhe të gjithë e dinë që është e pamundur me kontrollu cilësinë ose sasinë të gjitha karburanteve në treg. Pik. Para 4-5 vitesh e patëm një kontroll, nga 750 pikat i kontrollon 5 pe një listë të ngushtë që u nxorën nga kapela ime se rastësisht vetëm në rajonin e Prishtinës. Ju lutem, majmuni ka hapsyt. Mos ta trajtoni si majmuna. Qytetari konsumator si taksa pagus është generatori, është atomi i shtetit. Dhe me atë sa na respekton neve shtetin, në përmes institucioneve, aq du ta respektojmë ne. Që ka ndodhë? Cili është relacioni jonë? Qytetari i pasur, konsumator dhe familia konsumatore e pasur, personifikon një shtet të pasur. Dhe anë asiltas. Qytetari dhe familia e varfër konsumatore personifikon një shtet të varfër. A e duam Kosovën të pasur, a e duam Kosovën të varfër. Ne tash kemi rritje të ekonomisë, të GDP-së, por nuk e thot kërkush të sajtë qkafit. Po mos tishtin me miliona bashkëdhetarë, bashkëqytetarë, vlezër e motra nga diaspora, a do ta kishim këtë rritje. Po si i qasim ne atyre? Ata vinë, dhe e shojnë që të njëtim produkt që e paguajnë, e blejnë në Zvicër ose Gjermani, këtu e kanë me qëmë mashtrejt, po cilësia dalon. Ata në shije e vrejnë se cilësia nuk është e njëta. Do me thonë, jo një sojsi në Evropë, po disa qëmime në i paguajnë dy fishë sa në Evropë. Dhe kjo, detyrimisht, gjithë sësi duhet të ndërpritet,